Para ta edhe na nuk kemi bazë gjë tjetër vetëm se më koni knasin Allahun me neve. Te gjithë jeta e muslimanit me çka ka, qoftë domthon puna e tij, qoftë shkëmbimi i tij, qoftë domthon pushimi i tij, qoftë argëtimi i tij, kuptohet në shoaza, edhe në kufi të caktuar, shkruhen ibadet, adhurim tek Allahu dhe dishonë. Sepse Allah nuk ja hub mundin as kujna, pa marrë parasysh se çka bëjmë, edhe në qoftë se argëtohemi, edhe në qoftë se luajmë, edhe në qoftë se bëjmë ajgare, kuptohet brenda kufive të caktuar të islamit, që Allahu Gjeleshani ka vendos edhe vetë për nga meri jonë Muhammed A.S. pa dyshim se krejt kjena shkruhet i badet. Sepse krejt jeta e muslimonit është i badet, nëse din me bas i suj. Për ata thot për nga meri A.S. edhe lodhen si lodhe kërinim dhe simtari thot ka shkullim të kamer. I shkruhet i badet. Pushimin si pushim. Njerë për nga meri A.S. ishte me sahabit e tina në gjemi, edhe për bijen për flajnë, tukët që ka qenë namazi akshomit, për bijen për flajnë dhe e rinë namaz tjacis. Bashkë për nga mera islam e gjithë sahabit. Pasi që përqohën për nga mera islam e sahabit e tina, atëherë për ju thot për nga mera islam, eshet dhe e rritash, thot të i boj ibadet Allahut. Njoni i thaja Resul Allah, thaj edhe duke bo pushim, edhe duke flajt, thaj bojmë ibadet Allahut, thaj edhe duke flajt, thaj bojmë ibadet Allahut dhe e rinë vakë tjacis. Edhe na pa marë parasysh për namazit, për namaz që e bën nije, kuptuhet në sazat caktumet islamit, pa dyshim se na shrugët i badet. Për ata na, gjithë herë edhe kur pëqojmë i gjumën si gjumë që e bojmë, e bojmë me njetë që më qumë e falë namazin e sabahët, pa dyshim se na shrugët i badet. Për nëse bijim, flajmë, me qëllim që më smu qumë për namaz sabahët, atëherë problemi është se nuk na shrugët i badet. Pas i soj edhe punën që e bojmë, do më prej, sabahët, dherim, vak, drekës, edhe jena shrugët i badet neve. Po, me qëllim nëse kemi falë sabahën, edhe gjithë e rekim e ndërmenë kër jenë vakti drekës me falë drekën. E kështu me rallë vazhdoj deri te namazi jacis, zdo kruaj, zdo gjau që e shvizojme mes namazeve, në shkruhet i badet e kalahu, nëse është punë e halalit. Po nëse është punë e haramit e dhim që e kemë dëshkimin, Allahu Gjeleshanu hu, edhe jetë të vështirën këtë dunia dhe dënim në Allahu Gjeleshanu botën tjetër. Kër jem të qashtja i badetit, adhurimi nuk është dhe që më falë. Nuk është vetëm me adhuru Allahun Gjeleshan për mes namazit. Me adhurujmë Allahun Gjeleshan për mes namazit, e adhurujmë Allahun për mes agjerimit, e adhurujmë Allahun Gjeleshan për mes zeqatit, ata që kanë mëndësi me dhonë, e adhurujmë Allahun Gjeleshan për mes haqit, ata që kanë mëndësi me kryje, e adhurujmë Allahun Gjeleshan dhe nashkruhet neve i badet, duke i respektu masmari prindre të unë, sepse men i hermas adhurimit në Allahun Gjeleshan ka ardhë respektimi dhe mani prindve. Edhe për mes kësajna, ne adhurujmë Allahun. Edhe për mes respektimit prindve, ne shkruhet i badet të Allahu Gjeleshanu, edhe pa dyshim se kemi shpërblim. Për ata vjen një sahabi edhe pyet pejgamberin e Islam dhe i thot pejgamberit, cili për i badet e vesht maj malë të ka Allahu Gjeleshanu, të adhurimi Allahut,